Paqartësitë në lidhje me hapjen e kufive nga ana e Greqisë kanë bërë që dhjetra qytetarë shqiptar të drejtojnë këtë dëmërgur të Toganës me shpresën se do të kalonin në anën tjetër të kufirit. Disa qytetarë nuk u lejuan nga autoritetet shqiptare pasi nuk plotësonin kushtet e vendosura nga pala greke. Nuk na lejon dogana shqiptare. Pse? Për arsye se jemi me pasaportë. Ata që janë me karta pune me ashtu, na ndej kemi familje, na ndej kemi tëra, kemi punë për të mbaruar, rinovuar kartat për tëra, nuk na lejon. Por krahas qytetarëve me pasaporta biometrike, probleme patje edhe për emigrantët sezonal. Me dokumentat e grekut, ata do pesim konfirmimin këtu tash, kur të zyrat nuk ka ardhur akoma tha. Ju doni të kaloni me pasaportë biometrike apo keni dokumenta? Pasaportë biometrike që nga nis greku nga ne dhe nuk ka ardhur emri akoma tha, kapi. Njëri kalovi tha ty s'ka ardhur akoma tha. Dhe du të kalon më tani tani. Un pres konfirmimin, tha prit sa një orë, dy orë tha. Tani se çfarë do bëhet nuk e di. Pati edhe nga ata që u kthyen pas, ndonë se kishin plotësuar formularin e vendosur në dispozicion nga autoritetet e vendit fqinj. Plotësuam nga që e nxori shteti grek të formularin, dhe tani nuk pranohet nga pala greke. Nuk e di cila është arsyeja, po nuk lejohet. Kështu si un ka dhe shumë të tjerë. Ndërkohë ka vijuar normalisht qarkullimi i shtetasve që kanë qenë të paisur me dokumenta qëndrimi në Greqi.